Në këtë edicion në Kohajon do të ndiqni, Presidenti i Parlamentit Europian viziton Tiranën, Sassoli, procesi negociatave për Shqiprinë të filloj sa më shpejt. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, jam e prekur nga mikpritja shqiptare. Akuzat e Partisë Demokratike, reagon Ali Bejaj, ramat në zbatimin e ligjit anti-KÇK me pasurinë e mikut të Taulan Ballës. Parashikimi i motit, pritet i ftohtë i polar, temperatura deri në minus 8 gradë Celsius. Presidenti i Parlamentit Europian David Sassoli ka deklaruar se procesi antarësimit të Shqipërisë duhet të fillojë sa më shpejt dhe moshapja e negociatave në tetor duhet parë thjesht si një vonesë e vogël. Në konferencën e përbashkët për mediat me kryeministrin Edi Rama, presidenti i Parlamentit Europian ka theksuar se Shqipëria do të ketë gjithmonë për krajin e tij, pasi është një vend që ka bërë shumë dhe meriton hapjen e negociatave. Ndër të tjera në fjalën e tij, presidenti i Parlamentit Europian ka komentuar dhe vëmendjen që Europa ka në zonat e prekura nga tërmeti i 26 nëntorit në Shqipëri. Ai ka theksuar se ato vërtet nuk mund të shruajnë dhimbjen për jetët e humbura, por të paktën do të krijojmë lehtësi nga ana materiale. Parlamento Europeo, la Commissione Europea la stragrande maggioranza degli stati membri sono favorevoli all'avvio dei negoziati con l'Albania e la Macedonia del Nord e non ci arrenderemo, continueremo a spingere per un voto positivo. Voglio dire soprattutto ai giovani albanesi, non perdete la speranza, vogliamo che entriate a far parte della famiglia europea insieme, possiamo far sì che ciò si avveri. Dobbiamo essere fiduciosi e dobbiamo continuare lungo la strada che avete intrapreso. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim, pas sërisë së takimeve që ka zhvilluar që nga presidenti i vendit, kryeministri dhe ministrat e kabinetit e të tjerë përfaqësues të lartë të politikës në Shqipëri, nuk e ka fshehur se është e prekur nga mikpritja që është rezervuar. Ambasada amerikane në një shënim në Facebook, teksa ka postuar një foto ku ambasadori Kim ka pozuar në mes të presidentit të Shqipërisë Ilir Meta dhe kreut të Kuvendit Gramoz Ruçi. Në postimin në Facebook, ambasadori Kim shprehe se mikpritja shqiptare është fakt. Jam e prekur nga pritja e ngrohtë që ka marrë në Shqipëri. Tani e kuptoj që legjenda për mikpritjen shqiptare është thjesht pohimi i një fakti, është shprehur ambasadori i Shteteve të Bashkuara Yuri Kim në ceremoninë e cila u zhvillua me rastin e nisjes së detyrës në Tiranë. Lëvizja Socialiste për Integrim deklaron se reforma në drejtësi u ndërmor për të pasur një drejtësi të pavarur nga politika dhe aq më pak nga qeveria. Nën kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petri Vasili, teksa ka reaguar ndaj paketës KÇK të qeverisë Rama, u shpreh se është vetë Edi Rama që e ktheu Shqipërinë në një lavatrice të parave të pista. Që është Edi Rama që e ktheu Shqipërinë lavatricën e parave të pista. Ai sa Këshilli i Evropës dhe Monivali e riktheu Shqipërinë në monitorimin e parave të zeza, parave të pista. Shqipëria është ndër tre vendet më të korruptuara të globit, me Sierra Leone dhe vendet e Afrikës së Zezë, të cilët dihet se në shnivele mizerabël demokracia dhe funksionimi i shtetit të drejtës ekzistojnë. Departamenti Amerikan i Shtetit ka vendosur e zeza më të bardhë që Shqipëria në qeverisjen e Edi Ramës u kthyen bazë të krimit të organizuar për aksione në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Amerikë Latine, në Lindjen e Mesme, në Europë. Ish deputeti i Partisë Demokratike Enkeled Ali Bejaj deklaroi sot se paketa ligjore anti-KÇK duhet të nis zbatimin me emrat e biznesmenëve me rekorde kriminale që janë faktuar se ka marrë kontrata nga qeveria kryeministrit Edi Rama. Motej Ali Bejaj tha se Edmond Bego është një nga biznesmenët që me ndihmën e Taulan Ballës ka marrë projekte për ndërtimin e unazës së re. Le ta nis zbatimin e ligjit anti-KÇK me goditjen e trafikantëve të dënuar të drogës dhe pasurive tyre të paligjshme si Edmond Begoj Taulant Ballës, për të cilin, bashkë me Erion Veliajn, ndryshuan rrjedhën e lumit lan, duke i hapur kështu rrugë pastrimi të plot 60 milion eurove. Miku trafikant i Taulant Ballës është vetëm një shembull. Një shembull se Edi Rama i kapur në flagrancë me krimin organizuar. Ali Bejaj i tha se dënimi njerëzve me të kaluar kriminale që janë afër qeverisë Rama do të tregonte nëse kryeministri e ka seriozisht luftën kundër krimit. Muaji i shkurt, që është edhe muaji i fundit i dimrit, ka nisur me mot të kthjellët. Por kjo situatë do të vazhdojë deri të martën në mesdit, kur do të nisë shtimi i vranësirave, fillimisht në veri dhe më pas në gjithë vendin duke sjellë rreshje.
Si pas meteorologve, reshje do tjenë në formën e doborës pasi kemi rënje të menjë hershme të temperaturave. Reshje të doborës do tjenë të fokusuar në pjesën më të madhe të teritorit shqiptar, dërsa në ultësirën perendimore, parashikohet që reshje të jenë në formë shiu. Më pas do të kemi sërish kthjellim të motit dhe kushtet të qëndrueshme atmosferike. Rikthimi në vlerat normale klimatike të muajt shkurt parashikohet në fund të javës që vjen. Temperaturat do të luhaten nga 2 gradë Celsius në zonat malore deri në 18 gradë, por të mërkurën temperaturat do të zbresin deri në -4, -5 gradë Celsius. Ditët më të ftohta të këtij muaji priten e enjtja dhe e premtja, pasi parashikohet që në zonat e thella malore temperaturat të shkojnë në -6, -7 gradë Celsius, ndërsa mesdita jo më shumë se 10 apo 11 gradë Celsius. 44-vjeçari Adnan Mahidha, njeriu që akuzohet se gjendi klientët për vrasësin me pagesë Ulian Sinanaj, ndorë jetë në burgën e Peqinit, aty ku vuante dënimin me burg për jetë. Ngjarja mistershme ka ndodhur pas ditën e së dielës dhe lajmin e dhan familjarët, duke ngritur dyshime se mund ta kenë helmuar. Vuante gazemra që në momentin që hyri në burg, shteti e la të izoluar, ka ndërruar jetë për shkak të mungesës së ndihmës mjekësore, janë shprehur ata. I dënua për një sër veprash penale në 2014-ën, Mahidhaj u vedërzua në policinë e Vlorës, pasi ishte shpallur në kërkim si pjesë e kësaj bande famkeqe. Ai u cilësua si kreu i bandës së Tritolit në Vlorë, pasi personat që kishin konflikte me ta i ekzekutonin përmes vendosjes së Tritolit në makina, biznese apo banesa. Deri më tani dyshohet se shkaki i vdekjes së tij është bërë pikërisht një komplikacion në zemër, ndërsa pritet që të kryet ekspertiza mjekoligjore për të përcaktuar përfundimisht shkaqet e vdekjes. Avokati i viktimës, Edmond Deda, thotë se koha e gjatë e mosgjykimit mund të ketë lodhur mendjen dhe zemrën. Sipas tij, i ndjeri në burg ka tentuar edhe të vetvritet duke prerë damar. Nga burime jo zyrtare, mësohet se në burgun e Peqinit për 2 javësh nuk ka mjek, pasi dritori i pushoi dhe nuk i ka zëvendësuar. Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Ogerta Manastirliu, raportoi sot nuk u vënë për masat që ka marrë Shqipëria për përballje ndaj virusit të ri kinez. Në fjalën e saj nuk u vënë, ajo ka ritheksuar se në Shqipëri deri më tani nuk ka asnjë rast të konfirmuar me koronavirus dhe rreziku për depërtimin e virusit në vendin ton vazhdon të mbetet i ulët. Sa i takon studentit shqiptar nga Wuhani, që është transportuar në Turqi, Manastirliu tha se po ndiqen të gjitha procedurat standarde. Ajo deklaroi se task force sa e strukturave shëndetësore dhe ekspertëve, po ndjek hapas hapi situatën dhe koordinimin e masave me strukturave të Ministrisë së Shëndetësisë. Menjëherë, kam ngritur task force-ën të përbërë nga 24 ekspertë të institucioneve përgjegjës, Institutit Shëndetit Publik, Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor, Njësive Vendore të Kujdesit Shëndetësor, përditëson dhe rivlerëson masat e marra hapas hapi, si dhe pas deklarimit të situatës shëndetësore, si një risk ndërkombëtar, kam ngritur komitetin teknik për parapërgatitjen në marrjen e masave për parandalimin e përhapjes së koronavirusit të ri. Manastirliu theksoi se pas shpalljes së emergjencës globale, edhe në vendin ton janë shtuar masa për kontrollin, gjurmimin e rastit dhe izolimin e tij, bazuar në rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe rregullorës ndërkombëtare të shëndetit. Pas ndalesës në derbi dhe humbjes në kupën e Italisë, Lazio rikthehet tek fitoria dhe e bën në mënyrën më të bukur. Dino Olpinko priti Spalin, diskutime me të cilën i mbylli që në pjesën e parë me 4 gola nga ani Immobiles dhe Caicedos. Në pjesën e dytë të lojës gjeti rrugën e rjetës dhe Eriu Adenkadje, teksa miq golin e nderit e shënoi Misiroli, i cili mërziti shumë Thomas Strakoshën se sa Izagi në stol. Fal fitores së djeshme, Lazio mund të bëjë presion Juventusit në mesjavë, duke fituar me Veronën në ndeshjen e prapambetur që këto dy ekipe duhet të rekuperojnë. Ajo e djeshmja ishte një sfidë mes dy portierëve të kombëtarëve shqiptare, Etrit Berishës, i cili bënte vizitë Thomas Strakoshës me këtë të fundit që përveç duelit në fush, fitoi dhe atë të notave të mediave të ndryshme italiane. Për gardianin e Lazios, Eurosport vendosi notën 6. Etrit Berisha shpesh e ka shpëtuar Spalin me pritjet e tij, por ndaj një bomberi si Immobile dhe vet Caicedo mund të bënte fare pak. Përpasoi 5 golat e pësuar i vlejtën për një vlerësim të ulët. Eurosport e vlerësonte shqiptarin me notën 5, duke motivuar lojën e tij.